Në kohë të tjera, me Claudiana Shalën zakonisht takoheshe rrugëve, duke qenë se është tip sportiv edhe preferon të qëndroj në formë fizike të mirë duke praktikuar dhe ecjen në për qytet. Nuk është se e shihen në gjithë qytetin, po flas në rrugët kryesore të qytetit, përgjithsisht në ish blok. Tani me situatën e karantinimit, gjërat kanë ndryshuar për gjithë ne. Ashtu ka ndodhur edhe për Claudiana Shalën, e cila një dit vendosi të thyej rregullat. Vendosi të thyej rregullat edhe doli nga vet izolimi sepse i lindi në mendje dhe në zemër që të bënte disa gatime nga dora e saj, duke qenë se e ka pasion jo vetëm sportin, po edhe gatimin e shëndetshëm, për të qëndruar afër vijës parë të mjekëve, si kryesisht të mjekëve të qendrës ambulatore në Kamës, e veshur me durashka edhe me maskë, sikur sa na tregojnë dhe pamjet, ai vendosi tu çoj atje, kështu si një shërbim taksi, gatimin që kishte përgatitur për të solidarizuar edhe për qëndruar më afër në këtë lloj forme. Një prej gjesteve që ka bërë edhe xhyrën e rrjetit, edhe na bëri përshtypje edhe ne, përveç se kishim kohë që nuk komunikonim me Claudin, kështu që ja ku na u poqën kushtet për ta ftuar nëpërmjet Skype-it nga rehatia e shtëpisë së saj, nga ky kulltuku që duket shumë i rrahshëm se karriket tona, Claudiana Shala këtë mëngjes me ne. Mirëmëngjes Claudi. Mëngjes çift i bukur. Mirëmëngjes, si e zgjuar sot e si po shkon vet izolimi në shtëpi? Në fakt, unë zjojmë shumë erët, vazhdoj prap të bëja të rutinën, në orën 6:30 mëngjesit dal, bëj hecjen, pastaj bëj edhe një herë tjetër stërvitje në shtëpi. Kështu që nuk e kam lënë. Po, sepse ka një gjë të keqe shtëpia, e kam kokën dhe unë te frigo. Është problem i madh në fakt në këto ditë që të gjithë jemi përqendruar disi te ushqimi kryesisht edhe të paktën të kemi kujdes balancimin e dietës ushqimore, po, për të patur një regjim sa më të shëndetshëm në kohë virusi. Po edhe kujdes mos ftohesh me kokën frigorifer gjithkohë, se nuk është periudhë e mirë për të ftohur, Claudi. Jo, absolutisht. I dashur, nuk kam shkelur rregullat për të shkuar. E dashur, më vjen mirë. Pse? Po, saktësisht. Jam nisur që në 6:30 të mëngjesit dhe në orën 8 jam rikthyer në shtëpi. Kërkoj ndjesë për pak të futem në burg, për pak të erdhi gjoba. Po, futeri në burg se boll kam bo ato fisti në burg në kota Verozës, që nuk më kërkoj. E keni shlyma. Po, po, po. S'kam më. Do na tregosh pak tani, e nisim këtu, e nisim me këtë veprim që bëre, edhe na bëri përshtypje. Si lindi si ide? Do të thënë çfarë mendove, ishe në kontakt me lajmet dhe pse pikërisht në Kamës? Jo, në fakt unë nuk doja këtë ta komentoja, po çfarë ti bëj juve që ju du shumë, sepse unë çdo gjë që bëj me shtërbë. Patjetër. Solidaritetin që unë mora për mjekët, do të thoja, e ndjeva me vërtet me shpirt dhe në fakt këto janë prekur si puna jonë e sportistëve nga ky popull. Se shpesh herë ne jemi përfolur që këta sportist nuk kanë dashur atë dhe unë janë larguar, të njëjtën gjë është dhe pjesa e kategoria e mjekëve. Besoj që ne i kemi sharë dhe stërsharë në maksimum. Mm-hmm. Po nuk besoj që janë të gjithë me i fjalë që siç themi ne, jo na marrin lekë, jo na lënë në vdekur. Me të vërtetë, kjo ishte që unë ndjeva dhe me të vërtetë që edhe ky popull duhet të kuptojë dhe të ndajë se kush meriton të respektohet në këtë vend. Njerëzit që me të vërtetë bëjnë me shpirt. Dhe në fakt është e drejtë. Po dëgjoj edhe doktor Benin sot në mëngjes që po thonte ishin solidarizuar 2500, bravo. Të rinj. Që janë përgjigjur nismës, po. Jam përgjigjur sepse unë më kam pas bërë përshtypje se pjesëmarrësit në Paralimpiadë dhe të gjithë kanë qenë doktora dhe jurista që neve i kishim në shërbimin tonë, që neve shqiptarë na bënte përshtypje. Dhe me të vërtetë që erdhi jashtëzakonisht shumë mirë, sepse neve kaluam dhe një katastrofë në nëntor, siç ishte tërmeti, dhe nuk do më thonë me fjalë që prandaj duhet jemi njerëz në radhë parë, sepse u pa dha ato që kishin lek. Kura tërmeti, disa dollën me mbathje, si që ishin, disa dollën ishën apo si ishën me mbathje, ndoshta me peshirë, dhe nuk morën asnjë lekë me vete. Është e vërtet, duhet, dhe mund gjendeshim po në atë situatë për një kohë, ndoshta edhe gjatë duke humbur gjithë shka si që shumë kush ishte fatkesh në këtë pjesë. E kaluam. Është e dyta kjo fatkeqësi e jone. Claudi, absolutisht është e rëndësishme që t'japësh mesazhe të tilla solidariteti dhe empatie që janë shumë të nevojshme në të dyja rastet, dhe akoma më shumë e rëndësishme që
ti në fakt vet nuk e postuar asgjë, edhe ne e kuptuam dhe e morëm vesh që e kishe bërë këtë gest kaq të mirë dhe solidar për shkak të postimit që vetë mjekët të bën. Na trego pak se si ishte situata atje gjatë takimit që ti patë dhe mundësisë për të qëndruar qoftë edhe pak. Me thënë të vërtetën, situata mua, unë kam gjelur jashtëzakonisht shumë e manitur dhe e knaqër që ishte një staf për 25 vetash, mos më shumë, duke futur këtu, sepse nuk jam thjesht vetëm doktorët dhe infermierë dhe doktoreshat, edhe sanitarët, absolutisht, sepse dije se si është situata, por të gjithë ishin në shërbim dhe më e bukra atyre ishin që gjithë të ipshin zemër, që do kaloj, jemi shumë mirë, nuk ka gjë, vetëm të rinë për shpia, të ndjekim, po, dhe shumë e rëndësishme në faktor që neve duhet të ndjekim vetëm rregullat, ne duhet të ndjekim vetëm doktorët, siç e tha dhe ju më përpara që specialistët, ti lejmë, siç kemi ne, jo gjyshe ime më ka thonë hidh krip të koka se do tiki, ku dijen në qenë ato, jo kështu, duhet të ndiqojmë gjithë doktorët, se me të vërtetë, siç po e shikojmë, nuk është vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën situata është shumë e keqe. I kishe vërtet. Po ti atyre gjërave që kishe gatuar, sa kripi kishe hedhur? Jo. Disa ishin me krip, disa ishin me sheqer, kështu që i balancoj të dyja. Çfarë gato i lëm pak këto gjërat e thella, ndalemi tek gjërat sipërfaqësore që janë shumë interesante. Klodi, çfarë gatove, domethënë kur themi pasion për gatimin, çfarë mendove, me çfarë mendove ti qerasje? Unë në fakt jam u zgjova që në 5 mëngjesit dhe ishte bëra petulla se doja që kur t'ia çoja të ishin të ngrohta. Megjithatë tani 5 mëngjesit nuk është ndonjë gjë se ne gjithë ditën gjumbëm, zgjohemi, shtrihemi, çohemi, nuk ishte ndonjë gjë, por mua ishte argëtim dhe qejf dhe kënaqësi patjetër. Kënaqësi. Bëra kifle, bëra dhe kek. Që të gjithë doktoresha tani po më shkruajnë dhe më thonë do na japësh recetën si ishte papar. Dhe ti vion që të gatuash me dashuri edhe ashtu si ne të njohim, të shtuar pasioni këto ditë të vetë izolimit dhe të karantinës, si ka shkuar puna me gatimin? Unë për ditë në fakt, sepse unë nuk jam tipi që shkenë për restorante, unë bukëm prej vitesh e bëj vetë në shtëpi, jo tani. Kështu që ëmbëlsirën e bëj vetë, mbrëm për shembull bëra qumshturin, se kisha 3 ditë pa bërë, thash sonte do ta bëj se s'bëj qumshturin. Prishur mos qoftë. Prishur mos qoftë. Më fal, se di kam parë shumë video se si bëhet buka, se dua edhe u ta eksperimentoj, nuk di, do të thotë do të hy ditit në këmb. Si e pjek? Do ta sill pa merak. Se te pjekja kamerakut. Fura për qemje, e ndezin furën 10 minuta derisa të na vi buka. Po pak, keti atë gjën, atë qeramikën që është kastike. E pra, bëhet edhe pa atë. Ashtu shumë. Unë e bëj me dorë. Dhe për 20 minuta, shumë 20 minuta, po me të ndetur për 20 minuta, ti për 1 orë 10 bashkë me pjekjen ti e ke bukën në tavolinë. Super. Edhe është nga ato bukët që të rinë, rinë dhe një javë që nuk prishet. Bukë që rinë një javë dhe nuk prishet nga dora e Klod. Ke diçka në furr ose në sobë teksa po flasim për të gatuar apo jo? Do të thënë ke vënë diçka? Jo, pak më vonë. Po të filloj që tani pastaj bo. Okej, okay, çfarë kanë menu sot? Na kapi një lloj kështu ne. E di çfarë menuja kam sot? Më thuaj. Grosh. Grosh. E prishe këtu. Jo. Ku ka si grosha? Po, nuk e do groshën. Jo, po ti duhet ta dish shumë mirë. Në shion grosha nuk ka gjë tjetër, po çështja është që le të themi për organizmin e njeriut është pak shija më e mirë, shpirt, është më e mirë. O shpirt, nuk duhet të dal tek fakti që të fryn goxha, si kështu me ja, pasur me proteina. Ja, ta hash me turshia, nuk të fryn fare. Lëre cigaret, apo jo? Bëja automatikisht edhe ha groshën me turshi, hajde se të pres në orën 4 me 5 kur e kemi të drejtë. 4 me 6, 2 orë pëse na o që një orë. Nga trotuari në trotuar bën një ushtrime. Ashtu e lëm. Ashtu e lëm. Dhe këtu të këtukë ku jam unë dhe bëjmë ushtrime. Dhe unë e di se çfarë do doja shumë, në fakt, sepse më qa shpirti në këtë pjesë, po të shikoni në Itali, është një instruktor personal, ai ka hypur në Taracë, edhe të gjithë kuptohet Italia ka kulturën në shumë gjëra. Edhe një lagje shumë e bukur ajo, me thënë drejtën. Kishe qenë në hyrë Taracë aty. Po për zotin, po s'na ka. Dhe duke bërë ushtrime dhe gjithë, sepse tani është gjëja më e mirë që duhet merrim aktivitetin fizik. E po, për pjesën e turit, jo vetëm këtu, për pjesën që ne merrim duke ngrënë. Ktu na qëndro pak. Edhe na jep ca këshilla se si mund të
kujdesemi për fizikun, për të qenurit në formë, edhe për mos të rezikuar që të dalim obez nga karantina mundësisht. Gjatë kemi mundësi qëndrimit për në shtëpi. Po. Ne kemi mundësi, unë në fakt dje pata disa telefonata nga disa miqtë të mi që merren në sport, dhe duke më thënë që Klodi pse nuk bën në Instagramin tënd, po unë në fakt jam që nuk e kam shumë qejf këtë pjesën se duket sikur po e shfrytëzoj, por duhet të bëhet. Jo, po disa rëndësishme në këtë periudhë. Kështu që po unë do ta filloj shumë shpejt sepse kam pasur edhe disa nga disa televizione që më kanë kërkuar për ta bërë një 20 minutë në ditë dhe janë ushtrime që neve mund të bëjmë në koltuk, në tavolinë dhe në karrige. Mund t'i bëjmë dhe mund t'i bëjmë të gjithë, nuk ka rëndësi mosha apo se sa të stërvitur jemi. Jo, e vetme gjë është që në ato ushtrime që unë do jap, do jetë që kush është në moshën 30 deri në 40, do bëjnë serinë me 15, kush është mbi 50, do bëjnë me 10, me i fjalë në varësi të ushtrimeve. Është shumë e lehtë dhe ushtrime që janë për t'u bërë në ambientet e shtëpisë. Do të them edhe në këto. Do me thënë këto ditë ti do vendosësh që në rrjetet sociale të dalësh me një orar të caktuar për të realizuar këtë klasën, le të themi, online. Po, 20 minuta në ditë nuk është asgjë që njerëzit mund ta bëjnë edhe në mëngjes edhe mbasdite. Edhe pa që mund të përsëritet. Pa diskutim që me ato kushte që kemi në shtëpi mund të përshtasim diçka, tapet, gira, shishet e ujit, jo, ku diun. Jo, po gira, shishet e ujit në koltuk, karigën dhe peshirën. Dhe një peshirë që neve mund kemi, mund bëjmë ushtrime për këmbët, për zhithet, për ansorat. Ti vet i ke të gjitha veglat në shtëpi apo gjithashtu në kushtet e shtëpisë je po njësoj e përshtatur si ne? Në vend të shko, me i fjalë unë mund të përdor sepse unë do përdor ushtrimet që të bëj njerëzit ëh në përshtëpi. Skuotin që unë mund ta bëj në karrige dhe me një shkopin e fshesës. Thjesht demonstrimin e ushtrimit në varësi sepse gjëja më e mirë po të vini edhe në palestrën time, unë nuk kam shumë peshë, sepse gjëja më e mirë është me peshën tënde të trupit, ajo është më efikase po, për tu. Po, për disa prej njerëzve pesha e trupit është goxha e rëndë, kështu që le të themi disa kanë vështirësi në këtë pjesë, mbi ushtrime vetëm me peshën e trupit. Jo, ka ushtrime shumë të lehta për tu bërë për gjithë. Se keni menduar zotrote vetëm për veten tuaj që jeni elegante të gjitha. E ti je shëndosh shumë. Jo, po flas, unë jam zëri atyre që janë disi mbi peshë. Është mikrodilere se është. Kemi dhe ushtrime për ato që janë mbi 100 kg. Pa merak, të gjitha në 20 minutë që unë do bëj, do ketë ushtrime dhe për ne elegantët dhe për ato që kanë marrë aktivitet fizik dhe për ato që kanë ndetur tërkohën në koltuk. Dhe këshillat sipas rastit për secilën kategori pa diskutim. Absolutisht që duhet të jetë bashkë, i felun shpeshherë kam thënë, nuk është vetëm aktiviteti fizik, por duhet të jetë të ushqyerit, neve mund të hajmë shpesh, nuk ka ndonjë gjë, por të di në darkë për shembull mund të bëjmë sallatën që mund të bëjmë vezën, misër, ton, se tani për të kombinuar dhe proteinat dhe vitaminat edhe elementët, po. Ne që marrim. Janë këto gjërat e lehta. Ose në darkë mund të hajmë po gjërat e lehta për që ne proteinat i marrim, vitaminat i marrim. O Klodi. Ne mund të hajmë sa më tani ora është 10 pa 5, ti ke njerëz për drek për grosha, nuk do të kishe vënë zjarr tani se donja 3 orë të zihej grosha? Kam për drekë, jam vetëm. Kush vjen sot? Po na sa po na ftove më. Po sa po na ftove më, po sy për sy. Po sa orë do grosha, unë di që do shumë kohë. Po jo 12 orë, ti se na bën. Ka një grosh korçare që për 1 orë gjysë është. Bëhet gati. Ah, dhe është mirë shumë ajo. Mirë, çau tani lëviz. Çau Klodi lëviz. Më bëre neps. Klodi të duam shumë. Faleminderit dhe presim orarin se kur do të realizosh ushtrimet online që të ndjekim. Të ftoja edhe një thënie të Nën Terezës që sepse tani un kam pas lexuar shumë, po tani jam duke lexuar vetëm thënjet sepse librat nuk janë, e shikon që edhe un nuk kam bërë kështu bibliotek mbrapa me treguar, se kemi nevojë një letër murin. Turp kesh. Dhe nuk dhe, do ke dhe e, sepse unë shpesh e dini që unë i them ato se çfarë ndjej, nuk mund të nxjerrim kur sa doreza në këtë kohë dorezash, po. Me të vërtetë që kam bërë grosh sot sepse shumë e mirë dhe të gjithë e kanë mundësinë për të ngrënë grosh. Nuk kemi mundësi të gjithë për të ngrënë salmon, sepse është vështirësi jetese dhe vështirësi së dietë edhe kushdo që ka biznes tani është në pamundësi në këtë ditë absolutisht. Absolutisht. Doja të citoja këtë Nën Terezën ku thotë, nuk kemi nevojë për armë dhe bombë që të sillin paqen në botë. Kemi nevojë për dashuri dhe dëmshuri. Kjo është shumë e rëndësishme që ne duhet të jemi njerëz dhe të tregojmë sa më shumë
solidaritet, nëse kemi nevojë, nëse kemi mundësi për të ndihmuar, të ndihmojmë dhe jo më të shesim mend apo të falenderojmë njerëz që nuk duhet të falenderojmë, por të ndihmojmë ato që duhet. Ikëm tani se kemi Javiarin në zjarr. Falenderojmë shumë. Gjithë të mirat, përqafojmë nga larg.